Qeveria ka gjetur zgjidhjen për përballimin e krizës energjetike dhe për kursimin e energjisë përmes ngritjes së një task force e cila do të monitorojë konsumin e energjisë në institucionet shtetërore. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku, pas mbledhjes së qeverisë, njoftoi masat e reja të kursimit, duke nisur me institucionet shtetërore. Si përvendosjen e administratorit energjetik dhe targetit të uljes e energjisë me 15% për çdo institucion shtetëror, si për programin që ne kemi lançuar në datën 1 tetor për subjektet ndërtuese dhe prodhuese të paneleve diellore, do të angazhohet task force-a e krijuar për të garantuar të gjitha hapat e mëtejshme dhe mbarvajtjen e këtij procesi. Zëvendës kryeministria pohoi edhe një herë që enti regulatori i energjisë është një institucion që i bindet qeverisë, duke thënë se ere cakton vetëm çmimin, ndërsa është qeveria ajo që zgjedh zbatoj ose jo fashën e 800 kW-ve. Ne i kemi bërë kërkesën gjatë muajit shtator dhe ere, pasi e ka analizuar, ka marrë vendimin që çmimi miratohet. Këtu mbaron fusha e përgjegjësisë së ere. Është drejtë e qeverisë shqiptare nëse aplikon apo jo fashën. Vendimi i ERE për vendosjen e fashës 800 kW u miratua ditën e sotme në fletoren zyrtare, ndërsa qeveria vendosi më herët anulimin e kësaj fashe të paktën për muajin tetor.